Nuk i kom kuptu këto verzionet e spjegimit të asnjonës palë. Po duket që këtu dojnë me vazhdu apet qështu me blokadë. Se ka nijetin e mirë kërkush këtu. Nashta duhet me dale mi prish do rregulla e mi qitë në din, si thojnë populli këta njerëz. Çfarë rregulla që shkon me dale mi? Po duhet për shembull me marr fjalën, në qoftë si është rregull mos me marr kurr, me marr fjalën, edhe me kqyr me u boj tavolinë që aty edhe me thonë merr në vesh tash. Në sy populli, se po dalin për rrejnë, po shkojnë për takuar në msheft, se ka nijet kërkush për më pej ngërshi. Edhe mas shumë të këta që e kanë përgjegjësinë, do më thonë Albin Kurti. Hala qet kushte e kallzon kryeneçësinë gjitha këtu. Keni pakënaqësi me qëndrimin e AAK-s? AAK-ja ka dhonë verzionet në tëna forma qysh me dalë prej këtij ngërshi. E kom dhonë edhe une, edhe kryetari Haradinaj, edhe gjithë. Do më thonë jemi të vetmit që kemi kqyr, jo, s'kemi kqyr me përfitu në asnjë moment, po veç për me dalë prej kësaj situate. Duhet të ketë ndërhyrje nga presidentja? Tash, kjo është, s'kem brena presidenta as kurgjo. Do më thonë, tash kjo në kurriz të Kosovës, le të shet men kush do. Pra, për venin duhet me gjetë zgjidhje, me konstitu kuvendit. Faleminderit.